Andani si musliman e kemi për obligim që gjithmonë ta kërkojmë këtë rol, që gjithmonë ta kërkojmë këtë qëllim, për cilin Allahu xhallahu ala na ka sjellë në këtë botë. Allahu xhallahu ala thot: "Wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun." Nuk i kam krijuar njerëzit e gjinët për tjetër, posa të më adhurojnë mua. Andaj vëllezër të nderuar, xhamati të nderuar, adhurimi i Allahut Azza wa Jall me plot kuptimin e fjalës së kësaj fjale është roli jonë në këtë botë. Dhe për aq çaste, momente, ditë që kalojmë jashtë këtij koncepti të adhurimit, atëherë jemi duke e degraduar dhe në çmuar veten tonë, nuk jemi duke ecur përpara. Dietarët islam kur e kanë definuar adhurimin se çka është, e kanë dhënë definicion të përgjithshëm që ne duhet ta mbajmë mend. Kur dikush të pyet pse je kriju, i thua ta adhuroj Allahun. E kur ta bën pyetjen e radhës si adhuron Allahun Azza wa Jall, ja thua këtë rregull që ne përmendit tash. Dietarët kanë thënë se adhurimi i Allahut është çdo fjalë dhe vepër të cilën Allahu e don ta veprosh dhe ta thuash. Dhe çdo fjalë dhe vepër që Allahu e urren të largohesh nga ajo. Andaj gjithmonë një musliman i cili zbaton urdhat e Allahut, flet sikur e ka mësuar Allahu xhallahu ala, është në përparim e sipër, është në gradim e sipër. Sa një njerëz nuk është në përputhje me mësimet e Allahut azhjal, është duke u degraduar, duke shkuar mbrapa.